Kjo mbështetja tani, është pak e fushatë, rritje rrogash, kjo mbështetja defensionizme çdo gjë. Ne për fat të mirë nuk kemi nevojë të bëjmë gjëra të tilla për të fituar zgjedhje. Ne zgjedhje fitojmë dhe pa bërë asgjë nga ato, sepse e thash, për fat keq, kundërshtet janë nën nivelin e pritshmërive minimale të publikut shqiptar. Keni kontribuar ju, zoti kryeministër, në këtë gjë që kundërshtarët të mohohet dhe drejta e vulës së tyre dhe logos së tyre zyrtare? O zot, vula,